כאן יונה פה ישוף קוריימי נטרן, פרשמול פרשקת האינסטיטוטית של נאווייסי, e vreme qytetar që edhe ata të cilët më herët kanë qenë goxha militant të vetëvendosjes, tani duken goxha të zhgënyer dhe si pasoj dhe rezultat do të kemi një numër të madhë i cili nuk do të votoj, por edhe do të kemi edhe një numër tjetër që do të merron. Dhe t'ju them të drejtën, kësaj përqindjeve, apo këtyre përqindjeve të cilat po dalin disa matje dhe kur e mendoj disponimin e qytetarit në teren, disi jam skeptik se atë ju besoj apo jo. Ndërkohë, zotit Zana, isa i përket Vjosë Osmanit, figurës e saj politike, a po tenton ajo që të më themi tek raporti me ndërkombëtarët që ka dhe paraqit shpeshherë në skenën politike në Kosovë, të jo vetëm të lartësoj figurën e saj, por të krijoj terren për më vonë që pas zgjedhjeve, pse jo, të ketë një post tjetër të rëndësishëm në një kohë që raporti me Kurtin duket se është cunguar, ka probleme, ka ftohje, ka kontradikta të brendshme që mbase edhe mund të zmadhohen në vimësi. Jam skeptik për shkak se në qovë se shohim ndërtimin e karrierës politike të Vjosa Osmanit. Tër karriera e saj politike, mandje që nga fëmi, është ndërtuar brenda lidhjes demokratike të Kosovës. Ajo përkrasin më të madhe ka pasur Isa Mustaf në ish kryeministrin e Kosovës, por edhe ish presidentin Fatmir Sejdiu. Që të dë, në një farforme, ajo i ka djegur politikisht. Në gjatë ndërtimit të saj politik, ne dim të gjithë që e tër karriera e saj politike është ndërtuar duke linquar, akuzuar Hashim Thaçin dhe Kadri Veselin si lider të PDK-s. Absolutisht me lloj-lloj shpipje. Në fund pastaj arriti që ta përçoj lidhjen demokratike të Kosovës. Duke u nisur nga këto, unë nuk e besoj që lidhja demokratike e Kosovës do të ketë vend për Vjosa Osmanin në një rënan. Në anën tjetër nuk e besoj që Partia Demokratike e Kosovës për shkak të këtyre linqimeve do tjetë e gatshme që të shtyjej për diçka Vjosa Osmanin. Njëjtë po them edhe për Aleancën për Armërinë e Kosovës. Edhe ftohja me Albin Kurtin nuk e di, jam skeptik. Mirë, po në anën tjetër duhet ta kemi parasysh që Vjosa Osmani e ka arritur një qëllim të saj në madhor politik, është presidente e vendit, gjatë gjithë jetës do të ketë një paga, apo spaku 70% e pagës e presidentit dhe disa privilegje dhe nuk e besoj që do t'i duhet më shumë asaj diçka.